Shefi e rejt diplomacisë së Bashkimit Evropian, Kaja Kallas, është takuar të martën darasht në Bruxelles me kryeministrin e Kosovës Albin Kurti dhe presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić. Kurti tha se me Kallasin ka diskutuar për çështjen e integrimit evropian të Kosovës dhe për raportet me Serbinë fshinje, teksa tha se Kallas është në kohën e duhur dhe në vendin e duhur. Ka liderët që ka Evropa sot, besoj se zonja Kallas është në kohën e duhur dhe në vendin e duhur. Ne kemi shpresë të mëdha që Kosova dhe që rajoni Ballkanit Perëndimor do të përfitojë shumë sa i përket vlerave evropiane, demokratike, mbështetjes ekonomike dhe financiare dhe paqes e sigurisë në përgjithësi. Tha Kurti pas takimit. Kryeministri Albin Kurti ka thënë se i ka kërkuar shefes së rejtë të diplomacisë së Bashkimit Evropian, Kaja Kallas, që shteti Serbis të dorëzoi terroristin Milan Radojčić tek autoritetet e Kosovës si organizatori sulmit në Banjsk më 24 shtator të vitit të kaluar. Në takim diskutuan çështjet e progresit të Kosovës e përket integrimeve evropiane, por edhe raportet me fshinjën tonë perior. Ja theksova që kemi pasur rriti ekonomike dhe progres demokratik të papar në Kosovën e pavarur dhe njëkohësisht kemi menaxhuar sfidat më të rënda të sigurisë, kërcënimet më serioze të cilat të rezultuan në vrasjen në rreshterit Afrim Bunjaku. Krye kriminelli pandës që greu surmën në Banjsk mbahet i lirë dhe mbështetet në Serbia. Ne kërkuam si në çdo takim tjetër të orëzimin e Radojčićit tek autoritetet e Kosovës, pasi prokuroria tani ka akt akuzë prej 160 faqesh dhe grupin e tij prej mbi 40 personave, ka thënë Kurti. Prezidenti Serbis Aleksandar Vučić tha se me shefin e re të diplomacisë së Bashkimit Evropian Kaja Kallas ka zhvilluar bisedë të hapur dhe të vështirë. Kallas në Bruxelles më 3 dhjetor do zhvilloj takim të ndarë dhe me kryeministrin Albin Kurti. Të takime të palë që nuk janë pjesë e dialogut për normalizim të raporteve mes Kosovës dhe Serbis që ndërmjetësohen nga Bashkimi Evropian. Vučić shkrua në Instagram se Kallas foli për të mëtoshmërin e dialogut me Kosovën, zgjidhje në rastit të Banjskës dhe vendosjen e sankcioneve ndaj Federatës Ruse. Unë nuk përgjigjem në përputhje me politikën dhe interesat e Serbisë, tha Vučić. Takimet e shefes së re të diplomacisë së BE-s me krerët e Kosovës dhe Serbisë mbahen disa ditë pas një shpërthimi në një kanal të ujit në Zuping Potok të Kosovës. Kosova ka fajsuar Serbinë për shpërthimin, por Beograti ka mohuar përfshirjen dhe ka thënë se do të hetojë këtë rast. Bashkimi Evropian e ka cilësuar sulmin e 29 nëntorit në Zuping Potok, akt terrorist e sabotues të infrastrukturës kritike të Kosovës. Kallas që nisi mandatin e saj 5 vjeçar më 1 dhjetor, do të ndërmjetësojë procesin e dialogut që ka nisur në vitin 2011, që të procesit të arritur tjetër marrëveshje për pak prej tyre u zbatua në teren. Kurti dhe Vučić u takuan për herë të fundit në shtator të vitit 2023. Pak ditë pas atij takimi ndodhi sulmi në Banjsk, ku grupet e armatosura serbësh shërbëmuan policinë e Kosovës dhe vranin policë. Kosova fajson Serbinë për sulmin, por Beograti mohon se ka gisht në të. Përgjegjësinë për sulmin e ka marrë Milan Radojčić, ishte nënkryetari listës serbe, partisë kryesore të serbëve në Kosovë që gëzon mbështetjen e Beogradit. Kosova ka ngritur akt akuzë për rastin e Banjskës dhe Radojčić atë thuhet se ka qenë përgjegjës i grupit. Prishtina ka kërkuar që Serbia të dorëzojë atë tek autoritetet e Kosovës. Në anën tjetër, autoritetet gjyqësore në Serbi kanë përlajmëruar se së shpejti do të marrin vendim lidhur me ngritjen ose jo të një akt akuze të Radojčićit për rastin e Banjskës, pasi autoritetet serbe kanë kryer një hetim të ndarë për këtë rast. BE-ja dhe Shtetet e Bashkuara vazhdimisht kanë kërkuar që përgjegjësit për sulmin të përballen me drejtësinë.